e pabesueshme, por e vërtet, donxhon prezanton të dashurën ruse. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Para shumë sashe themeve dhe deklaratave thumbuese në përrjete sociale prej një kohe të gjatë, reperi donxhon është takuar më në fund me fansën e tij ruse, të cilën e ka prezantuar për publikon si të dashurën e tij. Donxhon dhe Ariana Lirej janë takuar në Dubai, teksa kanë publikuar foto dhe video në pranit të njëri tjetrit, ku duken shumë të lumtur. Kjo është era e parë që reperi shqiptar prezanton një të dashur para publikut të tij të shumt, me foton pran Arianës donxhon shkruan baby, ndërsa Rusja shkruan për donxhon, faleminderit që je i dashuri im, të dua. Sa ka ishte shumë ta kanë qenë komentet ku ajo që bie në sy është shakaja për lobimin që duhet të bëjë donxhon në Rusi, për njohjen e pavarësisë së Kosovës. Kujtojmë që donxhon vjen pas një suksesi me këngën Gjuj për to në bashkëpunim me Loredanën.